Policia shtetit mante një lajmërimi për media të shprehet se ka bërë një monitorim të situatës në terren, nëse qytetarët kishin vendosur ose jo mask që në ditën e parë të vendimit të ri të qeverisë. Policia njofton se gjatë kontrolleve është konstatuar që shumica e qytetarëve kishin vendosur maskat mbrojtëse. Në rastet kur janë konstatuar qytetarë që nuk kishin maska ose që i kishin por nuk i vendosin në fytyrë, shërbimet e policisë i kanë këshilluar ata për vendosjen e tyre. Gjatë kontrolleve në të gjithë vendin, shërbimet e policisë kanë vendosur edhe gjoba për qytetarët që nuk kishin vendosur maskat dhe as nuk i kishin ato me vete. Në të gjithë vendin janë vendosur 171 masa administrative me vlerë 3000 lekë secila. Shërbimet e policisë do të jenë prezente çdo ditë në ambiente të ndryshme në të gjithë vendin dhe në rast se do të konstatojnë qytetarë që nuk kanë vendosur maskat mbrojtëse, do të marrin masat administrative sipas aktit normativ. Ndër të tjera, policia shtetit falenderon qytetarët që respektojnë këtë masë mbrojtëse dhe apelon që të gjithë të vendosin maskat mbrojtëse, të mos tregohen neglizhent, duke i mbajtur maskat në duar dhe të mos kundërshtojnë urdhërin e punojësve të policisë, pasi policia shtetit është në shërbim të qytetarëve për të mbrojtur jetën dhe shëndetin e tyre. Ndaje dhe është i rëndësishëm zbatimi i kësaj mase mbrojtëse, sepse parandalon infektimin me COVID-19.